Falënderimet, lavdërimet i takojnë Allahu xhalla xhelaluhu, krijuesit, furnizuesit, udhëzuesit tonë. Salatet dhe selamet, përshëndetjet tona më të mira janë për dashurin tonë dhe dashurin e Allahut, të zgjedhurin e gjithë pejgamberëve të Zotit tonë, Muhammedin të birin Abdullahut, mbi Ali Bejtin, familjen e tij të pastërt, mbi sahabët, shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë pasuesit e sunetit të tij të pastër deri në ditë gjykimit. Të nderuar vëllezër, tubimet tona, mexhliset dhe ndejet tona për fat të keq shpesh herë janë bë tubime të gibetit, përgojimit, të thashethanave, tubime në të cilën nuk përmendet emni Allahu Teala, nuk përmenden parimet e fesë, nuk përmenden fjalët e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, mirëpo janë shndërruar në tubime të përgojimit të njëri tjetrit, të marrjes në gojë të mangësive të njëri tjetrit, burra qofshin apo gra, dhe në këtë formë na kalojnë tubimet tona të cilat për fat keq janë ulë në një nivel shumë të ulët intelektual. Thuj se s'ka tubim në tubimet tona që dikush ka me të citu ndoj ajet apo ndoj hadith, apo dikush ka me të tregu ndoj fjalë të ndoj hoxhe për ndoj mesele të dinit, përkundrazi nëse gjindet një i tillë në mexhlis, Shumë ma me ëndje kanë qejf me këqyr një serial, një film, një kongë, një muhabet përgojimi të tjetër kuj, se sa me dëgju një ajet, një hadith, apo një mesele të fesë së vet. Po tregon një vlla tash, në fillim të gjysmëvjetorit të dytë, tha çikën që e kom klasë të parë, mësusja po e pyt tash, menjëherë ditën e parë, edhe po i thot, Si i keni festu fëmijët po i pyet të gjithë, si e festuat vitin e ri? Si e keni festu? Që të gjithë po tregojnë ku kanë festu, ku kanë qenë, çka kanë bë. Dhe sa thot kur i erdh rendi, kur i ka ardhur rendi çikës time, klasë të parë, që s'ka festu. Edhe thot çika jo, s'e kem festu ne vitin e ri. Mësuesja ja kthen dhe i thot, "A po se ju jeni musliman." Dhe kjo fjalë, po ju jeni musliman, shpesh herë po e nim. Si jep dorë, a po ti musliman je. S'thu se këta janë shkije e shkina për mrapa. Këta për rreth. Mirëpo nëse aludon kjo diçka, aludon që hala kena popullin livadh. Hala popullit foli, Hala fëmijët e këtij popullit, fëmijët e këtij xhematit, fëmijët e këtyre muslimanëve të këtij vendit hala festojnë, dhe po flas për Prizren, për qendra tjera s'po flas. Për Prizrenin tonë që krenohemi me 30 kusur xhami. Hala ky vend, hala feston vit të ri. Hala fëmija tregon se si e kanë festu natën e vitit të ri. Hala shkrepim neve pushkë. Për shka mbi 3-4 milion euro u harxhun me petarda natën e vitit të ri. Dhe ku janë shkrimet e atyne pis gazetarëve që i shajnë haxhin edhe thojnë shumë harxhime po bon për haxh, pse ata nuk çohen edhe me shkru për këto harxhime marramendëse, e masane u lendu, jo gishti ju kput, jo syni ju qorru, u qorrofshin krejt. Hiç mos u mërzit për të tillët. Mirëpo, po mërzitem për gjendjen e injorancës që e ka kaplu shoqërinë tonë. I fol rrafsh, i fol fermës për shami, rrafsh, i fol dyqanxhisë për raki, rrafsh, i fol për telefona mos me shti n'xhami, rrafsh, i fol për çka do që të folim, të gjithë i kemi rrafsh. Veç ngojmë Mirë e ki, po opet e bëjmë me tonën. Folim mos me prek kredit bankës, rrafsh. Folim për, për bidatin mos me i bo, rrafsh. Atëherë Rabbel Alemini na dërgon kështu në siç na ka dërgu gjendjen e muslimanëve. Të përgojosh të tjetrin në gjynahin e tij pa emën është luftim i gjynahit. Por sot do të merremi me përgojimin e tjetrit duke ia përgoju mangësitë e tija që Zoti ja ka ja ka dhënë. Me emën filani, filan mësusja, filan njeri, filanja, kjo në islam quhet të nderuar vëllezër përgojim. Do të shohim rastet kur është i ndalum përgojimi i njerëzve dhe kur është i lejum përgojimi. i njerëzve. Por përgojimi si përgojim ose gibeti është prej mëkateve të mëdhaja. Dhe Allahu Teala në shumë vende në Kur'an dhe pejgamberi alayhis salam në shumë hadithe të tija na e ka ndalu përgojimin. Dhe thot Allahu Teala në surat Hujurat ajeti 12: "Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da." Mos shpiononi njëri tjetrin, mos përgojoni njëri tjetrin. Në Islam është e ndalume njëri me shku me shpionu edhe dikon që pin alkohol dhe me shku te kadia, te gjykatësi islam edhe me i thonë, e, e kom pa filanin po pi raki. Ku e pa, valla kom shku edhe kom hi edhe e kom këqyr mrenda në shpi, pa lejen e tij. Ky rrihet ky person. Kësi shpionazhe nuk lejon islami. Me shku dhe me shpionu tjetër kënd është e ndalume. E mos flas më për sot shpijunat e sodit që gjithë një prej dem baba dem, prej zamanit, e po më kallzon një polic, këtë javë, po më kallzon nëpër e, fshatna që po bëjnë patrollime nëpër sende, hiq pa i vetë, të nalesh me pi një kafe, të afrohen njerëz, namin e shpionazhës të, të bëjnë shqiptar. Namin! Po thojnë që ky që që atje, qështu në, aj që qështu në, këta dollafe ma bete veç kështu në. Për një me tha ishte meselja, si policë tash pe shoh, për një me ishte meselja që thojshin që jena konë shpijuna të shkijeve. Shumë tha shpionazh e madhe. E një millet, pa e vetë, prej hasetit, vjen edhe shpionon, për hiq. Jo do sende tha shumë thjeshta, tha veç me a me shpionu. Prej hasetit, Prej zilisë, veç marak me shpionu. Shpion popull. Na kurgjo s'po dim për shkijet. Çka të ndodhë? Me po na çka dojmë me bo, na kret na dinjeve çka jemi të bo. Masnej krenohemi, na shqiptarët kena pas besën. Do me thonë, qaq pas kem qenë, pa besë. Kur ka dhonë ndonjoni besë, u ka ni, e filoni e kish besën e fort. Unë qështu pe kuptoj këtë mesele? Se s'pe shof sot ku është qajo besë. Për ku e kemi qatë besë? Në çdo send na luftohen çështjet e e dinit dhe pastaj do të marrë mësuesi me thon a ju jeni musliman tamam ju jeni musliman Ndërsa na tjerë, çka janë, ju çka jeni ju tjerët? Çka janë këta tjerët që po festojnë? Ata e dinë për veten e vet, po në vorrezat të gjithë po lypin me hy me vorrezat e muslimanëve. Pyet Allahu Teala, këta shpijunat dhe këta të cilët përgojojnë, se gjatë shpionazhës ki me përgoju dhe është lidh menjëherë mas shpionazhës është lidh wala ya wala yaghtab ba'dukum ba'da, dhe mos e përgojoni njëri tjetrin thot Allahu Teala. Mos përgojoni njëri tjetrin. E yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. A don dikush prej juve që ta hajë vëllaun e vet, mishin e vëllaut të vet të vdekur? E ju e urreni këtë punë, thot Allahu Teala. A, a ka marak dikush xhenaze me hangër të një njerit? Me qenë kanibal. A, a ka marak dikush? Të gjithë kem me thonë, jo, asnjëni s'dojmë. Me dëgju aty këtu ne sikur që po dëgjojmë këtë civilizimin e sotshëm perëndimor që hajnë njerëz të vdekun e presin edhe e hajnë e qesin supë, pshurrin xhenaze. A i pam ne ushtarët amerikanë se çka bëjshin në Afganistan. Dje i pam. Pshurrin. E masnej çohemi shqiptarët, la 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 na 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 na. Nuk ka kjo të bëjë me Amerikë, me Kosovë, me shqiptar, me aton e me këta. Kjo ka të bëjë me njerëzi. Edhe mesin e tyne ka qen, edhe mesin tonë ka qen. Bile qeni është gjynah me përgoju. As qeni s'e bon me shku me pshu një xhenaze. Nëse ne hoq, randë do fjalë pi fol. Hallki zina janë ka bëjnë, janë ka bëjnë dhunë në çështjen e xhenazeve, dhe neve duhet me fol, mos e fol, hoxhë, këtë llaf. Me urinu në xhenaze, edhe me inqizu vete në video dhe me plasu në internet, ja se çka ju bëjmë neve muslimanve. Muslimanët e sodit, që munohen pllam për pllam me imitu në veshje, në modë, në media, në shkollë, në festa, në vit t'ri, e në çdo send, e në raki, e në haram, e në zina, e në zhveshje, kur vjen meselja edhe xhenazën ta pshurrin. Për fat të keq. Se thot Allahu Teala tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ju i doni pabesimtarët, po ata juve s'ju dojnë. Wa lan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Dhe s'kan me kon të kënaqur as jehudit, as krishterët derisa nuk hynin dinin e e tyne. Mirëpo, avazi jon i servu, i servilve. Më një bre, më mos një, kuku për një, o lele, o kuku. Non stop hizmeqar. Kur krenarit vetën, gjithë, një me hi serbisht me fol, 101 mu konë shqiptar, këtë më nomi serbisht me fol, kako si bezdrava, shta si, shta. Ha, një me na hi mexhlis, turqe, këtë turqisht fol. Jena, në gjen, jena hizmeqar, në gjen. Me keqardhje po them disa prej shqiptarëve tanë, përngjajnë shumë me qenin e sharrit. Qeni i sharrit është shumë luftarak, por nuk është agresor. Mirëpo mi hi uki e myt. Qeni i sharrit është shumë i mirë, hizmeqar i mirë për ato që ja mush sahanin, pjatën. Edhe popullin tem pe shoh në këtë formë. Ai që po shkon në Zvicër, sytë po t'i nxjerr për Zvicër. Kuku be hoxhë be, veç që se kanë islami, po valla ma të mirë se na janë. Valla boll mirë je tu folë, se qysh pi shoh tonët, tu vjedh, tu bo zina, tu bo rrena, mirë e ki që po më thuj janë ma të mirë se tonët. Mirë që be din. Shkon në Skandinavi, këta be hoxhë ma të mirë se na. Shkojnë në Turqi, këta be hoxhë ma të mirë se na. Shkon në Amerikë, këta janë ma të mirë se na. Ka të shkon? Si qeni sharrit. Musha sahanin qeni sharrit për qatë person. Han edhe gju. Edhe të mytë. Musha sahanin tonëve. Kush t'ja mush me qato është. Këtë Osmanli, Osmanlia i fort, këtë me Osmanli. E, sultan e sultan, Tyrk elhamdulillah. Sot mu konë perëndimi i fort, këtë me Amerikën, Amerika. Ko pe dojnë këta ne, shamin s'pe dojnë, tu shamin, shaje. Po kadar shamia me kryq pe dojnë, rrnoft Tereza. Çka të lypin veç? Veç çka të lypin, na për qato jena. Ka nevoj mu ndru mentaliteti i popullit tonë, vllazni. Ose është pytje degenerim gjenetik, ose është në pytje mentalitet shumë i ulët, i cekt. Krenarin ta ka dhënë Islami. Dhe tha Hazreti Omeri, kem qenë popull i nënshtrum, i nënçmum. As persiant, as bizantin s'kan lyp mi pa arab, mirëpo eazzena Allahu bil Islam. Allahu na ngriti me Islam dhe kur u nitën krenar me Islam, Allahu i bani sundimtar. Kur e lëshun Islamin prej dorëve, Allahu Teala i nënçmoi dhe i nënshtroi karshi armiqve të të tyne. Qashtu na bani edhe neve. Momentin që fillu mu nënçmu me ni vetin e, të poshtrum edhe të ult për shkak përkatësisë tonë islame, i vjen marre dikuj me hec me një femën që ka shami, me një djalë që ka mjekër. Hoxhës i vjen marre me hec me njonin që ka mjekër. Në medrese i vjen marre medresës me pas çik me mantil, Edhe i thot s'bën me ardh çika me mantil, pa shami bën, medrese me mantil s'bën. Allahut i ankohemi për gjendjen tonë të muslimanëve. Allahin e kemi dhe ankesat jemi tu i parashtru te Zoti i ynë, por fjalët tona janë për përmirësimin e gjendjes tonë. Muslimanët sot duhet mu munu me e ndrru gjendjen e tyne. E kjo gjendje vllazni ndrrohet nëse shtojmë dashni me njëni tjetrin. Nëse mbrojmë njëni tjetrin, nëse rujmë nderin dhe mallin e njëni tjetrit dhe gjakun e njëni tjetrit. Prandaj tha Allahu Teala në Kur'an, mos shpiononi, mos përgojoni, mos bëni gibet njëni tjetrin. Se kjo e ka mëkatin ma të madh se sa me hangër mishin xhenazet të vllaut tënd dhe një ditë ishin tu nejt sahabët bashkë me Resulullah sallallahu alajhi wasallam u ni një erë e keqe. Erë coftinë tamam sa ma pe nini këtë erë. Po ja Resulullah, tha, e dini çfarë ere është, thanë Allahu dhe i dërgumi i tij e din më mirë. Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, kjo erë që po e ndini, tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, është erë e gibetit të njerëzve. Allahi ato fjalë i shndërroi në në erë për me e ni se çka kanë bën. Hadithin tjetër, Maiz ishte një sahabi i cili u gurzu, hadithin e transmeton Abu Davudi dhe e ka senedin xhejid. Maiz u gurzu për shkak zinas që kishte ba. Dhe gurzimi është prej formave më të keqe të dhënies së shpirtit. Dhe bëhet vetëm në raste kur je i martum edhe ke bo zina edhe të kanë zanë katër dëshmitarë. Është shumë rast i rrallë, po ky ka ardhë dhe ka kallzu vetë. Se me dëshmitarë ke shumë vështirë me zanë. Njerin në akt dhe atë sikur shpata që është në këllëfin e vet, kështu duhet me qenë intimiteti mashkullor në intimitetin femror. Nëse kështu e shohin dëshmitarët, kanë drejt me dëshmu tek kadia. Jo, jo, nuk kemi të drejt, edhe nëse i kanë pa të zhveshur, nuk kemi të drejt me dëshmu te kadia. Dhe Resulullah s.a.s. Tu e pa këtë gjendje ju dhimt ky vëlla, se megjithatë ishte musliman i pendum, mirëpo një prej të pranishmëve tha, është tu dhon shpirt sikur coftina, si qeni coft është tu dhon, kadal kadal po jep shpirt. Kjo i pengoi shumë Resulullah s.a.s., ky llaf. Dhe shkoi tu hec rrugës e pa një gomar, qofshi të nderum, një magar coft. E tha pejgamberi s.a.s., a pe mirrni me hongër qët magar. Thanë ja Resulullah, ha coftina, Tha Muhamedi alayhis salam, atë që e folët për vëllain e juaj është gjynahi më i madh se me hongër qet coftinë. E sa herë na folim, filani kështu, filani ashtu, filani, filani, filani. Me i fol dukurit s'i folim, emnat i folim. E bani e kthej, ai kështu ose shpikim shpesh herë, shpesh herë për vëllezërit edhe për motrat, për motrat tona. Prandaj kishte pa Muhamedi alayhis salam në varr tu u bë azab, një prej tyne ishte personi i cili barte fjalë mesin e njerëzve. Tjetri nuk ruhej prej urinimit prej syve të njerëzve. E bënte ku mundte urinën. E tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam janë tu u dënu qëta të dy qëta në varr Ju s'i nini, po Allah ja bani me ndëgju atë za, tha për një sen që ju e konsideroni të vogël. Çka është ajo? Pse e ka bo urinën para syve të njerëzve, edhe pse ka bajt fjalë mes njerëzve. E, a po nin që po thot filoni për ty. Nitave, qështu deshta me të kallzu, ta din me ko ki punë. Jo, veç po të kallzoj. Që kjo është nemime. Nemem. Këta njerëz janë xhehnemli. Që përgojojnë edhe që bartin fjalë mesin e muslimanëve. Prandaj Allahu Teala na i ka ndalu një gjë të tillë. Ajetet dhe hadithet janë janë shumta. Mirëpo thot Muhamedi alayhis salam një ditë i hidhrum që ninte se ende po përgojojnë njerëzit. Ua majti një fjalim Resulullah sallallahu alaihi wasallam hadithin transmeton Imam Tirmidhiu dhe Sheikh Albani i tha këtij hadithit hadith sahih. Tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam O ju musliman, ju drejtu muslimanve që keni besu me gjuhë t'juj, po imani ende s'ka hy n'zemrat e juja. Që kjo është shumë me rëndësi. Me besu me guhë, po imani mos me kon i ngulitun thellë në zemrat tona. Se me kon imani thellë i ngulitun në zemrat tona, ajo zemër s'i tutet kuj, përveç Allahut, dhe ajo gjuhë nuk fol asgjë përveç atë që e kënaq Allahin dhe pejgamberin alayhis salam. Ndërsa islam n'gojë është me fol, me po pak me fry era, po me apo dikush është edhe me i kuku çam gjet. Ndërsa Muhamedi alayhi salatu wassalam thoshte o ju që keni besu me gjuhët e juja, por imani nuk ka hy i plot në zemrat e juja, mos i përgojoni besimtarët muslimant dhe mos kërkoni mangësitë e tyne, për arsye se ai i cili i kërkon mangësitë e vëllaut të vet musliman, Allahu ka m'ja kërku mangësitë e tija, e Allahi kujt ja kërkon mangësitë ja shpalos dhe e turpron atë po qoftë edhe në shtëpinë e vet çka ka bo. Me shku, me këqyr, në disa gra kur shkojnë dika i këqyrin, çohen, ajo del me ja qit çajin, këto çohen me këqyr aty në, në a ka pluhun ajo, çu për fundi me këqyr, kur e ka fshin, televizora, tentene, që ka bo. Allahi të poshtron, ka thonë Muhammed a.s. në shpi tande vjen edhe të poshtron. Cilët janë sebepet? Pse përgojojmë? Nderum vllazën. Ha, pse bëjmë gibet? Pse i përgojojmë njerëzit? Pse kjo kënaqësi në përgojimin e njerëzve? Kur hunxhen 2-3 vetë me bo muhabet, hajde hunxhemi pak po bëjmë gibet që të ne. Pak ka probleme të imanit, pak kemi probleme të ahlakit, pak kemi probleme që janë problemet tona, ne merremi me problemet e hallkut. Ne merremi me të me të tjerët. Në një, një prej sebepeve shkaqeve kryesore që na shtyn përgojimi i tjerëve është hidhrimi me dikënd. Mashkull qoftë apo femën. Si të prishet me njani, e ke pa me bo mu prish me një shok, si të prishesh me to ose me shoqe, femra me shoqen e vet, edhe krejt sekretet që ka ditë për to, fillon me ja qitë mejdan. A pe din ajo që jemi konë deri dje shoqe? E me, ajo konë kështu, ajo pat thonë për ty qështu ne. Ai pat kallzu për ty qështu, po s'i besojsha, po budall isha konë, se shumë i shkon qashtu mesele, e ky kështu, e ai ashtu, ajo... Hidhrimi në njerëz bën që njerëzit të përgojojnë të tjerë. Si ti hidhnohet me dikënd prite rrafallin që i qet. Prandaj kur t'jen kësi mexhlisi, që dikush po përgojohet, mbroje nderin atij muslimanit, mos le përgojimin e dikuj. Si të nis dikush me përgoju dikënd, thuj vlla, nale. Ki çka ki, s'po du me dëgju naj send të keq për vllaun. Për arsye se Muhamedi alayhis salam e dha definicionin se tani çka thën, po kurgjo s'jam tu i shtu, jam tu kallzu çka është. I tha një Rasul, i pyeti pejgamberi alayhis salam dhe tha, e dini ç'është përgojimi? Than Allahu dhe i dërgumi i tij e din më mirë. Tha gibeti, përgojimi është m'ia përmend vllait tënd ata që s'ka qejf m'ia përmend kur të është prezent. Dhe ky përgojim mundet m'u bo n'forma ndryshme, me fjalë, Ky përgojim mundet m'u bo me isharete, me sy, që që, po të pallën. Ka për mrapë. Ose mund m'ja bo kështu në, ose kështu në. Përgojimi, m'i përmend vllaut tënd, qoftë me fjalë një mangësi që e ka, qoftë me isharete, qoftë me video, qoftë me shkrime, çdo sen konsiderohet përgojim. Dhe këtu ne ta shfrytëzoj rastin t'u them atyne paparazive musliman që po i shkëpusin derset dhe po qesin tituj bombastik edhe pe qesin hoxhën që të mbledhin sa ma shumë klikime nëpër internet edhe pastaj ne po lajnë tonë shamje avrate none teze shka ka m'ja sha ta din se këta janë tu i përgoju dhe janë sebep përgojimin e hoxhallarëve dhe davetçive. Nëse e ke bo shkëputjen pa e vet hoxhën e ke qit, atëherë duhet me mbrojt nderin e atij që e ke qit dhe mos me lan shamje dhe përgojimin e tij. I fshin ato gjanat. Se ka thonë Muhamedi alayhis salam, çdo musliman i cili e le vëllaun e vet musliman pa përkrahje në momentet këtë hadith e transmeton Ebu Davudi dhe Sheikh Albani i tha hadithit sahih. Çdo musliman që e le pa mbrojtë vëllaun e vet musliman kur ai kur atij i njolloset nderi nderi i tij, kur përgojohet, kur nënçmohet dhe ti e len pa mbrojtje. Qa po ti në punë? Ka da so, pse be po përzihesh? Po le be çka kanë në me të vetin në të bëjnë ata qafën në ta thejnë. Ti që po përzihesh? Ti pse po bëhesh i keq? E keni nanat e babat neve na knaqe me nasihate të mira. Kur s'tjep nasihat më çu në xhami e sende, këtë do nasihate, as i pari baba mos i bën, as i mrami. I pari e hap lum, i mrami shkel, mes baba rrin, mes. A kur duhet me fitu pare, tu bre evladve, kur gjo si sheko. Djem të filoni, ti s'ga gji, shleperasha u ban, ti dajve ju këshe ga, hic ke ga ka baba. Kur dojmë me isha, gjithë ka dajt jenë evlad. Kur janë të meqëm, ka na kanë ga. Po ti pa shkollje, e kam pas na me me që më kon, po s'une shkolluna. Gjithë kur do na mu livdua, të najën evlad to. Andaj tha pejgamberi alayhis salam, Allahi këtë person që e ruan vllajin e vet, Allahi ka me e ruajt në dynja në ahiret. Po ai person që s'ia ruan nderin e vllajt vet, tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, Allahi ka me e bo që edhe atij me ju nënçmu emni dhe nderi i tij, edhe ai me u bo sakës tek tek tjerët. Sakës në përgojim, si sakës i kem bo emnat e njerëzve. Prandaj është shumë me rëndësi mbrojtja e njerit kur të përgojohet pranë teje. Dhe kjo vlen, thash, edhe për ata të cilët po bëjnë shkëputje me derset hoxhallarëve e pastaj pe lajnë për me u sha, ta dinë se hallall nuk e kanë, as prej neve, po dhe te Allahu Azza wa Jall kanë me dhanë përgjegjësi. Po ashtu najherë prej shkaqeve që të shtin me, me bo përgojimin e të tjerëve, është Kur njerëzit hatri shoqnisë shujnë. Haj mos të prishemi, se jemi shok na që qëtëne, edhe ata po fillojnë, sikur që e ceka që thënë të ne mos u përzi. Mos të prishem me dostin, mos të prishem me shokun, mos të prishem me shokun e klasës, në klasë po bëhet gibet i arsimtarit, edhe arsimtari mu bë gibet është gibet. Mu nënçmu sjelljet e tija, gestikulacionet e tija, dhe çdo send që bësh në imitimin e tij me qëllim të njollosjes së tij, se kur tha Muhamedi alayhis salam, a e dini ç'është përgojimi? Than Allahu dhe i dërgumi i tij e din më mirë, tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, përgojimi është kur ti ia përmend vllaut tënd mangësi që i ka e ai s'kishte pas qef me ia përmend kur të është në praninë e tij. Kur ai këto s'ia përmend, kur sa ia përmend. Than po ja Resulullah, nëse ia përmendim atë që e ka, tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nëse ia përmend atë që e ka, që kjo është përgojim, nëse ia përmend atë që s'e ka, kjo është shpifje. Dhe gjynahi është më i madh. Aisha radiallahu anha një ditë e përgojoi Safijen e cila ishte e shkurt. Kur dul tha e shkurt qenka për Safijen. Muhamedi alayhis salam që neve sa herë them i koka i holl, koka i trash, koka e shkurt, koka e gat. A sa herë neve kësi llafe, folim dhe s'ja vem vesh. Muhamedi alayhis salam i tha Aishës ja Aisha, di çka ke fol. Çka ja Rasulullah tha Që ky llaf i yti mu pas qit në deti kishte me turbullu detin. Që ky llaf. Na që si llafe për dit folim. Ysa i trash koka që ky, ysa zaif, qa që kalis koka që ky, qa koka që kjo, qa koka që ajo, koka që shtu, koka që ashtu në aj apo ky person. Apo neve kësi gjana, sa dush flasim nëpër mexhliset tona dhe fare nuk ja vem veshin. Dhe një prej sebepeve është mos të prishemi me shok, neve i bëjmë gibetin. Hajtë edhe unë po i bashkangjitem karavanit të këtyne personave. Po ashtu vetëmbrojtja, kur vjen dikush edhe thot në shtëpi zakonisht ndodhin këto sende. A ti e ke thy bardakin? Jo pasha Zotin unë po vllai e ka thy. Menjëherë e kallzon kush e ka bo. Hiç pa e lyp. Hiç pa të thonë dikush tjetër, jo menjëherë. Shkon ose prej tutës pa i thonë dikush shkon thotë që unë s'e kom bo, ka bo ky, mos më thuj mu mas nene që ti e ke bo. Edhe kjo është gibet, subhanallah. E sa të shumta janë format e këtilla të gibetit n'shpijat tona. Po ashtu haseti, zilia, Kur nxënësit e çojnë zili njëni tjetrin, kur kolegët çojnë zili njëni tjetrin, kur hoxhallarët çojnë zili njëni tjetrin dhe mundohen mi gjet bahane mangësi atij. Edhe çka thot, nashta mirë, pse e sheh se po e lavdrojnë tjerët, nuk ka bash i mirë në filan lëndën, nashta matematikën e din veç në kimi jo rrafsho, kurgjo s'merr vesh. Mundohet menjëherë me i kallzu ku është i dobët. Mundohet me e përgoju menjëherë. Nashta qështu në po di me fol ky hoxha, po qëtu në si ka punë të mirë, pe fol qëtë llafin. Jo po thejka hoxha shumë shpesh kastravec po thejka dhe ko ka mangësi. Ona e prej zanit kastravec e përdor për njerin i cili është i papjekum sa duhet. Kjo nuk është me ta sha. Edhe tash njerëz duhet mi dallu meselet, se kur është sharje, kur është tregim i gjendjes së një, një njerit apo një personit. Prandaj zilia është prej shkaktarëve kryesor që shtin njerëzit me përgoju njëni njëni tjetrin. Kur do me kallzu vetin që është më i mirë se atë që ja ka zili, atëherë fillon me u kallzu njerëzve mangësitë e tija dhe me bo nënçmimin dhe uljen e personalitetit të tij tek tek të tek të tjerët. Kur lejohet me përgoju dikënd? Se përgojimi konsiderohet prej mëkateve më të mëdha. Mirëpo ka raste kur është jo vetëm e lejume, por edhe kërkohet që të përgojohet dikush. Për shembull, kërkohet përgojimin në shkencën e hadithit për hatër për me i rujt muslimant Prej njerëzve të cilët janë transmetues të rrejshëm, muhaddithinët, ulemaja e hadithit, gjatë hulumtimit të burrave transmetuesve të hadithit, çka kanë bo? Kanë bo verifikimin e gjendjes atyne personave. A janë konë musliman, a s'janë konë musliman? A janë konë devotshëm, a janë konë fasika mëkatar? A kanë qenë të sinqert, apo kanë qenë rrencana? Imam Buhariu veç pse e ka pa, ka udhëtu me ditë me marr një hadith për një person që ka dëgjuar se filani po e kallzon qat hadith. Që sa ka qenë i ndjeshëm në marrjen hadith. Me ditë po udhëton, edhe kur shkon atje, para se m'u taku, pyet ku ka shpinë filani, them filan vend. Dhe kur shkon e sheh atëne, tu e mashtru një kali, kinse po i jep, hec tu, hec tu ne, edhe e këqyr a po i jep ushqim ajo. Kur e këqyr, bosh dorën veç për m'ja ngjit për kërpeshe e paska rrejt hajvanin. Edhe menjëherë kthehet, as selam nuk jep, as nuk takohet, as nuk don m'ja ni hadithin. Thot kur ky din me mashtru, edhe një hajvan, ky mashtron edhe insan. Edhe kthehet dhe nuk merr hadith prej këtij personit. Kaq kanë qenë të ndishëm ata të cilët kanë regjistru thëniet e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Buhariu nuk regjistronte një hadith përveç se paraprakisht merrte abdest i falte dy reqat, pastaj i shkruante hadithin. E përmbledhja e tij ka mbi 5000 kusur hadithe të vërteta. Bëni hesap që tash, përmi 10.000 reqate i ka kushtu shkruarja e një librit. Neve tonë jetën me na i mbledh, a na dalin as na dalin 10.000 reqate që i kem bë për hir të Allahut Teala. Dhe këto kanë qenë nafile, jashta farzeve. E këta ulemaje kanë mund me e përmend filanin edhe me thonë se filani i biri filanit është rrencan. Filani i biri filanit nuk është i sakt, din mi ndrru najherë llafet. Se dikush i ndrron llafet për me dal ma hesham. Najherë dikuj ja kallzon një muhabet, kur ta kallzon ai edhe ty doket interesant qaq heshëm që di ai me e bo. Me e sjellë, me e pshtjellë, ja shton do sende, do, sikur do që din me punu me kerra. Golf dyshën e merr ta bon ma të mirë se golf 5. Shti qas shtin ta. Edhe të mesin sytë masnene. Sikur këto plakat që po mundohen me shu vetin, me bo golf 6, me bo vetin. Lyju, ngjyju, piskillavu, zhveshu, qiti komp me damar, që ka që në mejdan, të kujtu që janë hala, hala treje. Hala s'u pajtohen me fatin që moj e bo, që që ka që e bo, dhe s'ki mo çka me kallzu në mejdan, hala s'u pajtohet me fatin, do me zor me ndru gjendjen e vet. Prandaj ulema e hadithit kanë të drejtë, ulemaja kanë të drejtë, hoxhallarët me thonë, nuk merret ilmi prej filanit, i cili thot këtë llaf edhe këtë, këtë llaf. Se filani është tarikatçi, se filani është bidatçi, se filani është në kësi raste, kur ju tërhiqet vërejtja njerëzve, rujuni prej filanit, Kjo është e lejume në din për mu përgojue gjendja e atij personit i cili është duke u duke u përgoju. Po ashtu kur të shkojmë me tregu te kadia për zullumin që dikush na ka bo. A, a ka mundësi me shku, për shembull njëri te kadia me thonë filani më ka hin n'mexhë, filani më ka vjedh, po mos po ta kallzoj emnin se o gibet. A ka mundësi kështu, ne? Në kësi raste është e lejume me përgoju gjendjen e keqe që një filan ja ka bo atij. Edhe me tregu se filani më ka bo mu zullum. Po ashtu, kur është e lejume me bo gibet dikënd, kur kërkon, e, kërkon ndihmë prej diku që me e nal dikënd me të bo zullum. Mësusi ka drejt me e thirr prindin e djalit dhe me thonë se çikës dhe me i kallzu se është tu bo zullum, po then karrika, po then derë, po then dritare, po, po sillet vagabond, po bjer thika në shkollë, a bën këto mi, mi fol? Bën, bile kërkohet që të shkohet te kujdestari dhe t'i tregohet për gjendjen e atij personit, për kujdestarin e fëmijës, djalit apo çikës, edhe të kallzohet. Po ashtu, lejohet me përgoju njëri nëse vjen dikush edhe të pyetën çka thu be për çikën e filanit, e ti e din se është lapericë e madhe në ora 12 kthehet natën, a kthehet a s'kthehet të natën, me thonë shumë namuzli ka. Çikë baxhanakit e kam, çikë dajës e kam, çikë të vllavit e kam, edhe unë duhet me livdu. Edhe ja nis ky lavdatat në adresë të saj, tu e dit se nuk është. Qashtu? Kësi raste që duhet me bo? Duhet me kallzu. Prej obligimeve të muslimanit ndaj muslimanit është kur të lyp këshill me e këshillu. Te ne çka bëjmë? Ja mu mos m'vet, valla. S'di, ja, s'di. Kjo rren. Nëse din dhe të ka pyet një musliman, e ke obligim me i kallzu çka din. Sa raste neve tash po vin mu valla më ka marrë n'qafë filani, ma ka livdu, më ka thonë kështu ai i shkon kështu ne. Ose ai i shkon kështu ne. Pse s'ke kallzu? Qa po lype m'u përzi me hi n'bela? Jo, s'po rri, jo. Ku s'duhet, shkon bon gibet, ku duhet me fol, nuk folen. Rri anash, e merr n'qafë të tjerë. Prandaj këto janë raste kur është e lejume me bo përgojim të njerëz, me kallzu çka din për djalin ose vajzën. Edhe ti ki djalë, edhe ti ki vajzë, dhe nëse ki me kërku këshillën e dikujt, nëse ty dikush tradhton ti sot qysh pe tradhton emanetin te dikush tjetër. Si ki me ni vetin nesër? Ha? Me ta prun ty në rrospit sokakin me ta bo nuse të shtëpisë e nënë të nipave tu. Si ki me ni vetin? Sigurisht se ki me qenë i idhnume, ki me mallku e ki me sha at personin që të ka tradhtu në emanet. Prandaj emaneti, kur të lyp dikush prej teje, ki me e këshillu. Nëse e sheh djalin e dikuj, ose çikën e dikuj në rrugë jo tamam, kape, qat afërmin, këshillo, ose të afërmen, thuj, jam tu të pa tu hec me djem, nalt e poshtë tu sjell, Përmiso veten se i kallzoj babës. S'po nim na kësi llafe. Ai burri s'pi kallzon babës, e çika jote më ka ardh rrospi e shkyme. Ai s'pi kallzon, e ka me i kallzu ky. Zina e madhe deri në gojë, në sokaqe, kërkush s'po lëshon nuse. La ilaha illallah. Hiç, krejt kabull. Ama second hand, dora e dytë, e dyta, e 12 allë ki pi marri unë me dy dur. Ec. Merre. Edhe e shtin në shpi. Çfarë nonë kjo nesër mund m'u bo? Çfarë gru nesër mund m'u bo? Pse po nim raste po shkon te prind. Kur po shkon te prind, trak nusja çelsin tik te nona edhe frajerin e parë e ka, se ky i dyti s'i ka hongër palla për frajerin e parë të saj. Edhe veç pe thi frajerin, hajde ti jaron, hec edhe një herë, se në herë ty të kom për qejf, rent-a-car, hec ti me mu. Edhe po vjen frajeri te shpia nonës, edhe po bën zina, Në ora 4-5, pja qel derën, hajt sikter, që tash mush me shku, me se në tënë para ditën të fle, që ki barki po më dhemb o bija nonës, mu ka smu nona, mu ka smu bija. A qështu ta bën mas nene? Ajo që ka provu një herë para teje, një, e dy, e ku me di se s'ke vetë kërkon, ose dikush po të kallzon, e, ruju, se është e përdorë që kjo ne, Ty nonën ta bëje ta ktheje ça hamam ti ki me ta unë du unë s'ni për ta unë kështu unë ashtu ani ja po sherrin pra se hajr nuk ka te ajo e mas nene a gabova prandaj tha Allahu Teala zinaqar ka martohet me zinaqarin Prostitutja me prostitutin. Besimtari, ai i cili është i ndershëm me të ndershmen dhe e ndershmja martohet me të ndershmin. Mos gaboni me pranu femën të përdort, kini haram me marr femën zinaqark, që ka bo zina. As vetë s'guxon me bo zina, as femna s'guxon me bo zina, as s'guxon me martu femnën zinaqare. Përveç, nëse ka bo teube te Allahi, jo me thonë, kom bon veç jem pendu, se ende po s'po falna, ma ze, s'ka isharete të pendimit për Allah, po isharete jem bo pishmon se mos po më shon ti. Kjo, kjo s'është teube, që t'i rregulloj punët me ty. Teube është me rregullu punët me Zotin, jo me, me robin, me personin në në fjalë. Po ashtu lejohet me përgoju njeri kur të kallzon një mangësi të tij për shkak të identifikimit të tij, po duhet me e kallzu si dëshmitar. Ku e ke pas dëshmitar, e kom pas filan qorrin. E kom pas filanin që është topall, apo din ai që topallon ka pak. Nëse është tregimi i mangësisë për shkak identifikimit të personit në fjalë, kjo është e lejume. Mirëpo, nëse është identifikimi i atij personit për shkak të nënçmimit, atëherës nuk është e lejume me tregu për gjendjen e atij atij personi. Prandaj të nderuar vëllazër, ta ruajmë gjuhën tonë. Të mundohemi në maksimum me rujt edhe nderin e vëllezërve dhe motrave tonë. Mirëpo në njëjtën kohë edhe ta ruajmë nderin duke e rujt nderin nëpër shpia tonë. Ta rujmë nderin e çikave tonë, grave tonë, me edukimin e tyne në islam, me mbulimin e avreteve të tyne. Pastaj të shkojmë dhe të këshillohemi me njëri tjetrin kur të shohim dukuri negative, se thotë pejgamberi sallam kush sheh prej juve një të keqe, le ta heke me dorë të vet. Nëse s'mundet me gojë të vet, nëse s'mundet me zemër të vet, e ky është imani më i dobët. Imani ma i dobt. Na në qëtë iman të dobt jemi. Jo, valla, s'po më pëlqen, po s'po foli, ma mi se po prishna me kret. Ja, s'po foli. Që s'po fol? Rrin pleq nëpër shpia, nuk den me fol. Folin, si të vanu saballëki. Se mos të çu, mi thonë dikush, a u çove baba flejte. Ama kur duhet me dhonë nasihatin, nuk folin, mos të prishëm. S'ka mos të prishëm. Ke mu prish me njerin me e kallzu, me thonë, mas pari aty në trive me ju thonë. Mos shko me njëherë te prindi. Shko te i riu. Edhe këshillo. Nëse vazhdon, atëherë shko dhe merru vesh me prindin, me burrin. Ka mundësi me burrin. Ka mundësi me grun. Se burri është rrospjan. Burri është zinaqar, burri është rakixhi, burri është drogirash. Duhet me shku edhe mu, mu këshillu me dikon. Ja me babën atij djalit, ja me vllaun, ose nëse e don nevoja edhe me vetë, me vetë grun, edhe me i kallzu këtë situatë. Unë kom raste kur njeri të kallzon për grun, thot shkoj, gr, unë shkoj me la thot në kuzhinë, gruja e filonit vjen edhe më thot mu kështu kështu unë me ty du ose ashtu ne. Ça me bo këto sene? Këtu ki me këshillu këtë majmunicë. Edhe me tërhek vërejtjen, edhe një herë fole këtë llaf te burri ku me të çu. Vazhdon e lajmëron me një herë te kujdestari i saj. E run edhe veten prej zinas, edhe këta në e run prej, prej zinas. Mirëpo gjendjen morale është shumë e keqe. Se ne si hoxhallar shumë telefonata të këqija marrim. Sende që menja zarar, si hiç s'shkon mendja, se çka është tu ndodhë në popullin tonë. Çfarë pyetje dhe çfarë gjendje kemi të mjerë të popullit. Edhe në herë kjo po reflektohet me pesimizëm edhe në ligjëratat tona. Se po të plas zemra me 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 të një farë sende të një atëherë, po duhet me u tërhek vrejtjen muslimanëve, edukoni veten dhe familjet e juja me islam, nëse dojmë me pas shoqëri të pastërt. Të përgojojmë ku duhet me përgoju. Mirëpo përgojimi më i mirë, çka është, a e dini vllazni? Përgojon Allahun dhe pejgamberin a.s. Bën llafin e Allahit, në aspekt pozitiv, se s'ki çka kallzon mangësi për Zotin. Nëse ki me marrë dikon në gojë, merr Allahin në gojë. Dhe thuj ka thonë Allahu Teala kështu, ka urdhnu Allahi kështu, na e ka ndalu Allahi këtë. Merre në gojë Resulullah sallallahu alaihi wasallam tu e përgoju hadithet e tija. Thuj na ka thonë Muhammed alaihi salam kështu, na ka thonë ashtu. A po don për dikon me fol? Fol për Allah, fol për Resulullah, fol për sahabe, tu i përmend fjalë porositë e tyne. Le të jenë mexhliset e tona në këtë formë. E jo, i shkon filoni kështu, e ai kështu ne, ose me shti dikon me kesh atyre në mexhlis, edhe m'ja përmend mangësitë e dikuj. A be din ai, ma gjypi ati, ha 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 ha, a be din ai me mjekat modha, ha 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 ha, ma se në hala ma zi. Këto janë gibet dhe për këto do t'jipen llogari para Allahut Teala. Allahu na përmirësoftë ja Rabbi. Allahu na bëftë inshallah prej atyne që thot Muhammed alayhis salam. Kush mi garanton dy sende ja garantoj xhennetin. Kush garanton atë që ka mes buzëve të veta dhe atë që ka mes këmbëve të veta ja garantoj xhennetin. Zapto gjuhën. Edhe zapto nefsin tënd. Ndale nefsin tënd, epshin tënd, e ki te Allahu Teala xhennetin. Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Tha pejgamberi sa kush beson Allahun dhe ditë gjykimit, ose le të fole hajr, ose le të shukate. Allahu na mundsoft gjithë foljen e hakit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.